Zhvillimi i turizmit vitet e fundit në Gjirokastër dhe çelja e bizneseve të reja, kryesisht në zonën e pazarit karakteristik, kanë ndikuar për hapjen e vendeve të punës për punësimin e të rinjve. Një prej tyre është edhe studentja e degës së infermierisë, Angela Ballia. Ajo na thot se prej 3 vitesh punon si banakere në një prej strukturave të shërbimit në zonën muzeale. Që prej vitit të parë që kam ardhur, kam pasur ato dëshirat e mia të vogla për të punuar në këtë ambient kaq të këndshëm që Gjirokastra na afron. Dita e Angelës është mjaft e ngarkuar, sepse për post punës duhet të ndjeki studimet universitare, duke mos patur mundësi t'i kushtoj më tepër kohë vetes si bashkëmoshatarët e saj, por ajo pohon se pavarësisht vështirësive, kënaqësia që merr duke fituar vetë të ardhurat e justifikon lodhjen e përditshmërisë. Nuk kam se të ngus pak prindit e mi me fondet, që që mund t'i ofroj që t'i marrë dhe vetë. E ndërsa thot se nuk do t'i ndahet punës, Angela ka një mesazh për bashkëmoshatarët e saj. Të punosh nuk është turp. Mund të punosh kamarier, banakier, mund të punosh edhe si ndims. Çdo lloj pune që ti mund të ndihmosh sado pak prindit e tu, ja vlen, sepse në fund të ditës, ti do të marrësh ato gjërat që ti dëshiron, jo ato që ti ëndëron. Dëshira më e madhe e Angelës është që të jetojë në vendin e saj pranë familjes dhe pohon se s'ka nevojë të emigrojë, pasi edhe Shqipëria ofron plot mundësi punësimi.